Deklarimet rreth themelimit të asociacionit komune me shumicë serbe në Kosovë morën sërish vëmendje të konsiderueshme këtij, pavarësisht se për çfarë është diskutuar qindra herë që 11 vjet, çfarë u bë shkas këtë herë. Çështja e asociacionit komune me shumicë serbe në Kosovë është ndër tema të pakta për cilat flitet gati çdo javë dhe që secilën herë bëhet lajm. Të gjitha kanë qëndrime për të dhe e komentojnë, për të janë arritur marrëveshje dhe janë përpiluar për prozime, por zgjidhja përfundimtare nuk është arritur kurrë. Asociacioni reaktivizua më datën 29 tetor ku shefi ekzekutivit kosovar Albin Kurti ta para medjave se si kryeministri i Republikës Demokratike nuk mund të formojë asociacionin komunave. Komunat asociohen me njëra tjetrën, koordinohen, bashkëpunojnë. Ju tashmë e dini që ne kemi një asociacion të komunave të Kosovës. Nëse dikush dëshiron një asociacion tjetër, atëherë kjo duhet të vijë nga komunat. Nëse kryeministri do themelonte asociacionin e komunave, kjo do të ishte një imponim ndaj komunave. Pavarësisht se Kurti i bëri këtë deklaratë, ai është përfshirë në të kaluarën në diskutime për themelimin e asociacionit. Sipas njohësit të çështjeve politike, Egon Maliçi, Kurti si kryeministër nuk mund të ikë kësaj përgjegjësie për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku ka thënë se Serbia do një Kosovë të dovot ekonomikisht dhe të izoluar ndërkombëtarisht. Sipas Abdixhikut, një Kosovë të dovot dhe të izoluar po e mundson Albin Kurti, por edhe qeverisja e tij. Serbia do një gjë, një Kosovë të dovot ekonomikisht, të izoluar ndërkombëtarisht, një Kosovë të dovot ekonomikisht, izoluar dhe duke i adhuruar Albin Kurtit, ka thënë Abdixhiku në Rubikon me Adriatic Elmendin. Ai ka përmendur edhe çështjen e sankcionimit të Kosovës nga aleatët. Pashtu kreu LDK-s ka renditur të marrëveshjet që ka bërë Serbia me aleatët e Kosovës. Serbia në 7 ditët e fundit kanë nënshkruar marrëveshje për avion luftarak me Francën. Për 30 ditë, 13 miliard dollar avionë më të kërkuar ushtarak prej Francës. Rezervat e litiumit në Gjermani, partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për energjetik, ka thënë MTI, po sipas Abdixhikut, Kosova ka sanksione dhe ka mungesë të njohjeve të antarësimit. Deputeti i BV-s, njëherës antar i Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, Halit Taçi, ka folur pas publikimit të raportit të progresit me tekst të veçantë për vërejtje dhe sugjerimet e këtij raporti mbi fushën e procedurave të prokurimit. Ministri i Jashtëm i Serbisë Marko Gjurić dje në fjalimin e tij në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s ku diskutua për Kosovën ka theksuar se Serbia nuk ka konflikt me shqiptarët në Kosovë, por me politikat dhe veprimet e kryeministrit Albin Kurti. Gjurić u ka bërë thirrje shqiptarëve në Kosovë që të refuzojnë politikat e përçarjes dhe konfliktit që sipas tij vijnë nga ana e kryeministrit Kurti. Ai kritikoi kryeministrin Kurti duke quajtur atë një pasqyrë të regjimit që ai ka dëshiruar të luftojë para më shumë se një çerek shekulli. Deputeti i BV-s njëherës antar i Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike Halit Taçi ka folur pas publikimit të raportit të progresit me tekst të veçantë për vërejtje dhe sugjerimet e këtij raporti mbi fushën e procedurave të prokurimit. Taçi pretendon se Kosova me vite të tëra ka pasur kontrata negociuara dhe si të tilla dhe tashmë ka. Me vite të tëra Kosova vazhdimisht ka pasur kontrata negociuara. Te ka kontratat negociuara ne kemi pasur një grafikon që dhe qeverisja e kaluar dhe si kanë proceduar me kontratat negociuara thotë ai. Taçi thotë se kanë pasur probleme me tenderat një burimor ku ishte bllokuar bordi OSHP-s. Ne kemi pasur një problem tender një burimor ku u pa bllokuar bordi OSHP, që sigurisht edhe ndërmarrjet dhe ministritë ndryshme do thonë se ka pasur nevoja të menjëhershme për të proceduar, për të vazhduar me projekte potencoj ai. Deputeti i BV-s thonë se kjo nuk është vetëm dukuria e institucioneve, por sepse sipas tij kjo ndodhet në nivele lokale. E konsideroj se këtë vit ka pasur kontrata negociuara dhe janë disa kontrata që ndryshe nuk zgjidhen vetëm si të negociuara, dhe të cilat nuk mundet me i bërë përmes tenderit publik. Kjo nuk është dukuri vetëm në institucionet qeveritare, por edhe në nivel lokal, thamë të jaliti. Takimet e fundit mes dy liderëve shqiptar, kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe atij të Shqipërisë Edi Rama kanë treguar për raportet ndërmjet tyre, por si që ndrojnë këto raporte ka treguar në një prononcim. Sulejman Mehazi i thotë se raportet acaruese në mes të dy shteteve të një gjaku Shqipëri-Kosovë, pikë së pari vjen nga vetë elitat politike të dy shteteve shqiptare, sidomos ajo e Shqipërisë në krye me kryeministrin e një far Ballkanit të hapur Edi Rama, tokë me vucë që ndërbehen me në krye Lajçaku dhe Borellin, të cilët hapur janë kundër sovranitetit të Kosovës me Serbinë. Si vërejtë acarimi nuk vjen nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili as më pak as më shumë, vetëm që mbron sovranitetin e shtetit të tij Kosovën pra mbrojtja dinjitoze e sovranitetit të Kosovës nga Albin Kurti ka acaruar Edi Raman, i cili më shumë politikisht përkrah shtetin gjenocidal të Serbisë për një mini republikë serbe në veri të Kosovës. Ai thotë se veprimet e Kurtit janë pajisore, ndërsa acarimet vijnë nga kryeministri Rama. Shkurt e qartë, veprimet politike e diplomatike të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti nuk janë acaruese, por pajisore. Përkundrazi, acarimet vijnë nga Edi Rama i Ballkanit të Hapur serb, nga Vucic i cili kërkon gllabërimin e veriut të Kosovës dhe nga BE-ja që pa fajin e Kurtit kanë sanksionuar Kosovën për dëshirat e Vucic në veri të vendit. Qëllimi i Ramës, Vucic, Lajçak, Borrelli dhe BE-s është të eliminojnë kryeministrin e Kosovës Kurtin nga skena politike, thotë Motej Mehazi.